Mirëmëngjes të gjithëve. Mirëmëngjes të dashur miqë, ja ku takohemi në Reze Dielli në programin që ju shoqëron mëngjeset tuaja prej orës 9 deri në orën 11. Sot, përveç se recetave të Albanës të mrekullueshme dhe shumë të shijshme, do të kemi të ftuar një profesor. Ai është zoti Pierin Dreka. Do të sjellë për ne një libër dedikuar shegës. Dhe pse ka dedikuar një libër për shegën? Ai ka bërë disa zbulime shumë të rëndësishme në Itali, në një punë kërkimore. Është profesor dhe gjithashtu do të na flasë për inteligjencën e bimve, po, edhe bimët kanë inteligjencën e tyre. Në që mënyrë dhe se si profesori do të na sjellë në studion tonë, do të zbulojmë së bashku në pjesën e bisedës. Tani le të shkojmë në kuzhinë të Albana. Vazhdoj. Se ky ritmi i siglës tonë është me të vërtet kështu energjik. Mirëmëngjes Albana. Mirëmëngjes. Si e sot? Në më të mirën e mundshme. Në më të mirën e mundshme, për të sjellë më të mirën e mundshme edhe për shikuesit edhe pranvisat veçanërisht, për t'ju sugjeruar atyre çfarë recete. Të parë, çervish me pul. Një çervish. Pul në çervish. Si të doni ju, veza bëri pulën apo pula bëri vezën, një është. Një është tradita jonë. Tradita jonë. Përbërësit atër, duke që ka pak. Kemi mjellin e misit, pa tjetër gjalpin që unë e vendos gjalp lufra, pa tjetër me vaj, është kombinimi më i mirë, krip, piper, hudra, pa tjetër, pa tjetër. Që atë e mundhe, parfumin e tokës është hudra. Dhe qëfar, majdanoz, majdanoz për spërkatje. Si ishte kjo se bukur? Hudra e tokës. Hudra e tokës të ashonë, parfum i tokës. Parfum. Parfum i tokës. Më tutje kemi zirë dhe tani Albana e ka vendosur në tigan, do shta për t'i dhëndo një faqe kësaj pullës për t'marë pak një gjyrë. Ra, shiko, qëfar bën muzika? Qëfar bën muzika? Ti pak dojnë, qik muzik do dhe t'u mërë gjithë energjinë pas taj. Po, marë energji që të japë energji. Po, është e vërtet. Po, pa tjetër, kur të kam ty, nuk do marë dhe energji. Po, do marë i pa tjetër, ka njëra tjetëra, njërzit për energji shë janë bërë. Pra, qëfar, kam vendosur tiganin, e kam dhëtësin e duhur, po, kam dhëtësin e duhur, dhe teksa unë, dhe veproj, edhe flasë, edhe e shpjegojmë që zotit, edhe të folurën e kam e shumë mitë, si puna energjisë. Shumë mirë, na bëhet qefi, na të duam. Plot energji, se kur kemi në energji, marin edhe shikuesit energji në tonë. Ja, pra, edhe gjalpin, jap një, edhe vaj, po. Ne vaj, du. Nuk më duhet ta djek shumë, përse, për arsyen, sepse zdua të jap një gjyrë, atë një gjyrën e fuqishme që dikur, anvisat jepnin mjëllit misrit. A kafe erët, po. Atë kafen erët. Nuk e duam atë, nuk e duam. Me të se të largëm pak të aromën e mjelit, por edhe të ndjen pak atë të pjekjes. Ja, të këtu unë e kam. Qëfa kam bërë më për para? Kam darë pullën në pjesë, e kam ka urdisur pak që të më qliroj ato aromat, dhe i kam dhe një zjerje të avashtë. Një zjerje të avashtë. Ju, shumë mirë, nëse kërkone që pullën, si që e keni pullë, që ta servir një pullën të plotë, mund t'a vendosni në ujtë të ftohtë me kryp, normalisht për të ruajtur vlerat e miki. Në ujtë të ftohtë me kryp, ruen vlerat e mishit. Në ujtë të nxehtë me kryp, pa kryp si do që të jetë, ato i kemi të klëngë. Ma kalu pasë mua prapë. Ma gjinoj të një moment t'i eshë kështu duke menduar diçka tjetër, nuk të lë Albana, të ta keshë mundin mësim të vazhdosh fjalinë. Pra, edhe njërë të bëjmë një përmbledhje, nëse duam që kemi zgjedhur një pul fshati, e kemi shumë të mirë dhe duam prej saj të marrim të gjitha vlerat ushqimore që ajo ka, dhe realisht janë të mira për, domos për fëmijë, domos ku kemi kaluar një gjendje viroze, gripi, edhe duam të rikuperojmë energjitë veten tonë, është shumë e mirë të zgjem atë zogun apo atë pulën e fshatit dhe të pim lëngun thjesht me pak limon. Por nëse edhe duam që ta përqendrojmë gjithë vlerën e nutrientëve tek lëngu, mjafton ta hedhim pullën në ujnë. Të nxehtë të ftohtë si të duash, se më ke kapur matë. Më ke kapur matë. Isha konkrete për qëndruar e di. Kastileni sa këshu se më provokoj, e pa që i kisha mëndje ndiku tjetër dhe më kaloj topi. Po ja këshu të bërë një dhe njëra tjetër. Edhe më pëlqen kjo gjë. Më pëlqen sepse vërtet njëri du të ketë autokontrol. Shfarë të të një kitë ke mëndjen edhe këtu. Ja, kështu është e gjitha. Pa tjetër. Edhe teksa ne bëm këtë hedhjen e topit njëra tjetërës, mjeli
Ka marrë këtë ngjyrën e bukur. Çfarë thotë ky? Hedhim topin te njëra tjetra apo pa? Lëngun. Dani un direkt lëngun që mos më kokryzohet. Mos më kokryzohet. Dhe ja. Do ul nxehtësin. Do të shtoj lëngun e pulës që e kemi zier paraprakisht. Na ndihmon e di çan ndodh më kur ndodh kjo hedhja e lëngut edhe fillon më një herë që mielli të kokryzohet bëhet kështu topa përdor këtë telin. Atë do përdor, atë do përdor. Më vjen shumë në ndim. Por edhe me lugën ja, e drurit. Ja, që unë ja dalë me lugën e drurit. Ja, tani bëhet një qull që zakonisht anvisat e përdorin dhe kur përgatisin ato qoftet me qull duke i shtuar dhe pak spec. I hedh të gjithë masën, të gjithë masën e hedh dhe ja ku unë do t'ja prish. Terezin Nikit, vërdëro. Po, ja, thjesht japim tani një masë kështu të e kam homogenizuar, themi ndryshe. Të du. Kemi pulën, do ta çoj tek nënta, dhe çfarë? Do të kem kujdes shumë tek kripa. Sepse pulës i kam shtuar krip. Gjatë zjerjes, po. Pra përderisa unë të rijet, ja marr pak mendjen. Mjellit të bëhet mjellit, një patjetër, sepse çfarë? Është masa pak më e tepërt e lëngut për momentin, jo për sasinë që unë kam. Do të fitet më një herë. Për momentin, për momentin. Dhe sa të mua të më marri një nxehtësi, një nxehtësi, unë do të shtoj hudrën pak më vonë, sepse më duhet të shtoj masat pak më vonë. Pak më vonë. Okay. Më duhet që masat të bëj një përmbledhje të duhura, shumë shumë. Po, ta lexojmë bashkë me shikuesit tan. Recetën tonë të parë, një recetë tradicionale, pul me çervish, një pul e plot, 100 gram gjalp, 4 lugë gjelle miell, 2 thelpinj hudhër, 1 lugë gjelle uthull, krip, piper i zi dhe majdanoz. Në fund fare do t'i shtojmë hudrat edhe uthullon, apo jo? Po, po. Në fund fare, pra është uthulla e bardhë. Është uthulla e bardhë. Pra ambisat e reja, mos të ngatrojnë uthullën balsamike. Jo, jo, se pastaj japim komplet shije tjetër. Një tjetër shije. Normalisht mos të ngatrojnë dhe ma të uthullën e bardhë që është për turshit. Për ambisat e reja, plasë. Gjithmonë për ambisat e reja. Dhe nga ambisat e vjetra shumë shumë mund të mësoj unë. Pa tjetër që po. Pra, çdo fshat ka nga një zanat. Pa. Dhe ky fshat i im këtu, është që unë duhet të luftoj me këto kokrizat. Tani një ambisat e reja mund t'ja shtojmë edhe këtë uthullën e zakonshme? Po pa tjetër që po. Jo, e kuqja jo, shkon e bardha. Shkon e bardha, është okay, uthulla e mollës. Okay. Shumë shumë mirë është edhe uthulla e rushit. Mirë. Që i jep një super shije. Pra, uthullat janë të ndara, uthullat janë të ndara, po. Shumë shumë mirë është edhe uthulla, që uthulla e mollës që është edhe dietike që e përdorim. Është akoma dhe më e mirë. Është akoma dhe më e mirë. Uthullën e rushit do thosha më pak. Të më fali. Shija më e mirë. Të më falë, Dionisi, është perëndia e breshtave. E breshtave. Oh, po, ku na çove tani? Muzikë, ma. Ku na çove tani? Këtu, unë okay. Kam. Një sekund. Do t'i shtypë për shudrat. Do t'a kaloj këtu. Do t'a kaloj këtu. Për çfarë e kaloj këtu? Shumë shumë mirë, unë mund të ullë edhe nxehtësinë. Shumë shumë mirë. Po, për ambisat e reja. Tani këtu që na kalove, je sigur që kjo nuk digjet apo? Jo, nuk, ajo s'digjet, absolutisht nuk digjet, sepse e kam çekuar në nxehtësi. Ja që pra largojmë një nga se dhe mishë kanë menduar që Albana edhe mund të djeg. Këtu. Kaq, sa më merë. Shtypsja pra, e hudrave. Vetëm dy thelpinë. Jo do të rëndojmë me hudrën, jo qërvishi ka këtë shije, po ndihet ajo përzierja hudrës edhe uthullës, që i jep një shije të jetë të veçantë. E ke këtu uthullën? Po. Kjo duhet tjetë, apo jo, Albana? Po. Ato të të hetë. Ndjetë nga fare, aroma. Po. Uthull e barë. Pra, shësi del, ka dalë si paluze. Po. Si paluze e barë. Pa tjetër që do të ashtojmë. Shtojmë dhe majdanozin për të ashtojmë. Po. Gjithë të asin. Dhe, edhe këtu do më shtosh pak uj. Po. Pak uj dhe shfarë. Pa tjetër, një sekundë.
Tani e freskojmë me pak majdanos dhe çfarë shije do të ketë? E përfituroni besoj çfarë shije mund të ketë marr. Çervishi. Është një recetë e përdorur në zona të ndryshme të Shqipërisë. Ka shije fantastike. Ky qulli thash dhe njëra kujton atë recetën e qofteve me qull, që përdorin kryesisht ende nga jugu. Do ta kalojmë në tepsi, në tavë, në një tavë qelçi. Tani është momenti që të shoh që mua më don edhe pak përzierje. Sekondorën. Gjithë masën tani po e shtojmë në tavë dhe do të përfundoj në furë gjithë receta bashkë me mishin e pulës. Kemi shtuar gjithë përbërës. Dhe nëse unë kam në një kokriz, pa tjetër që do të kaloj në telë. E donë të këshu shpete-shpeta jo pjesa, po ka qenë temperatura e lartë edhe ka marrë me një herë atë kokrizën, por qënë si kaja tani u bogati, edhe është tretur. Këtu, ku e kam, qëfar? Marim edhe copat e pulës me një pirun, i vendosim sipër, dhe si bëhet kjo recet, do thoni ju, fantastike. Një shie traditet të përkryher. Unë them aqë sa për persona. Sa persona jeni? Kurse unë këtu, ajë sa jemi këtu. Ja, brava, kujdes sa jo është e inja. A, që më kujtove. Kur ishim fëmi, zjeshim për pëtale. Nga një pjesë, po. Atë lëngu në pulës të thua shtrosh. Tu sipër, tu sipër. Ja. Lëngu i pulluar nga pula. Êshtë salca me mirë. Êshtë salca me mirë. Ja, që, opa, ështëjmë këtu. Kjo është pra tava me qervish, pull me qervish. Do të bëjmë dhe një përmbledhje tjetër të përbërësve, që nëse e keni një pull të zier aty, e përgatisni me pak miell, misri. Tani, Albana na sjell edhe produktet e tjera, ndërkohë që unë ja u rikujtoj dhe një herë dhe bashkë me Avisat, lexojmë produktet. Pull me qervish, një pull, 100 gram gjalp, 4 lugjele miell. Ndjes të pyres, miell ne kishim miell misri? Miell misri. 4 lugjele miell misri. 2 thelpinj hudhër, 1 lugë gjele uthull, kryp, piper të zi dhe majdanos. Si e përgatitëm, kemi zjerë fillimisht pullën, e kemi kulluar lëngun e saj dhe pas ta i dham një skuqet të leht topave të pullës dhe më pas në një tigan ka urdisëm në pak gjalp edhe vaj, ka urdisëm mielin dhe shtuam gjithë produktet e tjera në fund fare, vetëm në fund fare shtuam uthullën edhe hudhrat majdanosin gjithashtu. Gjithë masën kujdes me kokrizat e vendosëm në tavë, topat e pulës të ka urdisura me dhe gjithë lëngun e tyre ishtuam këtu të këtava, ta një të vendosim bashkë në furë. Të marja të njyrën e artë dhe të shiojmë. Pra të mpikset. Ka që ishte receta e parë, pull me qervish. Ta një kemi recetën e dytë, qëfar është kjo recetë? Presh? Dhe të kemë vëmëmjën, Dani. Êshtë presh, presh në tigan. Presh në tigan. Presh në tigan. Po si presh në tigan, është një këshu pite, pe... A, si gjësë, si të bëjë burani. Gatim, a, tip gatimi presh. Po nuk qëhet burani. Po nuk qëhet burani. Por është në tigan, pra është një gatim shumë i shpejt. Preshët. Të prera në radhë, po? Kos? Unë zjedhë gjithmonë kosën lufra. A të të thartin, ke marrë atë... A që eshte e më piksur, traditën. Pa, themi traditë edhe ngelimi në traditë. Qëfar? Te traditë apo pa tjetër që kemi vezën beata. Që unë themua më nëzirë faqe bartë, pa tjetër që po. Kripa piperi, majdanozi. Një spërkati me majdanoz. Që të nëzirë faqe bartë nga ata në gatime, kurse në të tjerëve në iskuq faqet nga vlerët. U shqyë e se që ka bashkë me fëmijet, pa tjetër. Ja, këtu ke edhe vaj edhe... Kam edhe vaj gjalp, pas kam shtuar vaj edhe gjalp një kostish, unë do marrë vetëm gjalpin këtu, nga që e kam... Po do t'a vendosë edhe pak, si dihet, në base mund të më duhet, si indyrë. Duke se ke marrë pak kost, unë sëllë edhe pak tjetërën. E di që do t'na kursesh, po mos n'a kurse me traditën, me shien e atësi nga dora e gjyshes, është ky kost i lufrës që... e sjellë në këtë markë, pra tradita, sepse është realizuar fix si pas recetës e gjyshes, të kësa e zinim kostin dhe e prinim e thik dhe kishtë atë shien e athët dhe shumë të shishme për gjithë familjen, si nga dora e gjyshes. Sa e mirë që është, sa e mirë dhe sa kremoze është tek supra të sipër, si shkemi bepruar gjithë të ditë, shumë kremoze. Mua më kanë thënë që, mos është gjipana, Albana, jo, nuk është pana.
është tradita. Tradita. Është kosi tradita, pa. Sepse mbështete në cilësin, pa. Në tradit. E jo vetëm kosi që, me këtë variantin një litroshën e kemi ne, se kemi dhe shportën për t'ja u rikujtuar, kemi dhe kosin që e marim me vete, po me të njëtën shqithi është një variant më të vogël, është edhe kosi deles, është edhe tradita në variantin e qumshit, shumë i shishëm dhe shumë cilësor. E kemi shpjeguar erë pas erë, duke qënë se bazohet në një ferm shumë të vogël, se sa një loj tjetër qumshti, dhe kemi dhe hirën, shumë e shëndetshme dhe Kemi shumë receta, me hirë. Preshin, po e skuq, po e ka urdis dhe... Po e ka urdis. E kemi prerë shumë hollë. Shumë hollë, dhe mund, jo shumë hollë. Jo, e sa për lakror, po pak më e ploft. Sepse duhet një ka urdisje dhe unë nuk dua që preshi të ka urdiset, por mos të më tretet. Mos të më tretet. Jo një pjekje më tja për zhëngjyrë. Mos të më tretet, ja. Kjo është. I gjithë kjo ndyrë, që ju mendoni së shumë, preshi e kërkon. Ne themi një lukë gjelle për person. Nëse ne duam diçka më dietike, aty ku jemi 4, mund të shtojmë 3 lukë gjelle. Po. Pra, ne po përgatisim perime që e mbarti në vetvete preshjen. Dhe çfarë bën? Dhe në fund të gatimit, nëse ne kemi shtuar më tepër vaj e nxjerrë në sipërfaqe. Po. Pra, është pak kileqare. Po, ka dhe një fakt tjetër interesant për preshin, sepse në ndryshim nga hudrat apo nga qepët, duke qënë se janë në të njëjtën familje, sa më shumë të ka urdizet apo të zjej, nuk ju mbet vlera të kushqyese preshin, ndryshe nga qepa apo nga hudra. Prandaj edhe me themi, shkelim në tradit. Shkelim në tradit. Ka sasi të madhe ujë, nuk ka kalori, kështu që është një recetë që na shkon përmbar për gjithë familjen, në ato vaktet kur s'kemi çfarë të përgatisim, kemi preshin aty, pak veze dhe një kokër veze dhe pak kos, të gjitha janë në çdo dollap frigorifer të familjeve tona, nuk ka familje pa vezë. Nuk e di pse, filloi, nga ndonjë një herë, kursete kose, kursete veze, ne po asilim të variantin e bollshëm. Të bollshëm, pa tjetër që të bollshëm. Mund të jetë një kokër vezë, mund të jetë dy. Në varsit të sasit të preshit. Atër në varsit të preshit dhe të vezës. Sepse kemi vezën largë, ekstra largë, atë smon nuk e përdor fare. Se atë e përdor këshu kur do të konsumosh të zjerë ose të... Normalisht, ajo, dikur përdoret. Është shumë e mirë të përdor është në mëgjes... Në mëgjes esëll. Dhe në gjithë si më i mirë është me ato vezën, jo të skuqur, por nëse në tigan, po, nëse në tigan shtojmë pak ujë, e provojmë në indit albana, dhe aty, po, shen. Atere, nëse në duham të bëjmë vezë, po, shen, pa tjetër që po, pa tjetër që du da demonstrojmë, po, të kësa mua të më bëjmë të dhe preshë, qëfar themi, marim një tigano, një tigan, me i voglës e kajqë, e mbushim e ujë, ose një gjezve të madhe, e mbushim e ujë, marim një lukë dhe fillojmë edhe bëjmë rraf në uj. Do të shtojmë krip edhe uthull. Edhe? Dhe do të hedhim ato që nuk e kam pak problem, qëfar bëjnë, do të vendosin vezën në luk, dhe do të shtrin direkt lukën, deri sa të marja atë pjesën dhe lëshon vezën nga luka. Do të shofim, e kështu se profiturojmë do të ne. Po nuk e pam. Do të rejat? Kur të bëjmë, madje, atë mbarojmë preshin, a e bëjmë tani? Që thua? Bëjmë një tigan të vogël dhe e provojmë. Me papuj dhe me papuj. Se do tiganin e vogël, e do shumë të vogël se kaq. E pra, prandaj. Po ja të mbarojmë një të recetën se kaq. Madje ta kërkojmë tek regjia, ta lexojmë së bashku derisa të zbutet preshi. Një gjell e shpejtë kjo me presh, një gatim presh në tigan, ku do të shtojmë vezë dhe kos. Këto janë tre përbërësit kryesor. Një ose dy tufa breshi, kryesisht pjesa jeshile albana, apo edhe pjesa e bardhë? Ka vendosur pjesën e bardhë. Oke, dhe pak nga jeshilja. Dhe pak nga jeshilja. 150 gram kos i trash, një kokër vezë, një deri në dy, gjalp, vaj ulliri, krip, piper i zi. Një fërges e shpejt me presh është kjo recetë, dhe me këtë emër do t'a gjeni dhe në kanalin tonë, zyrtar në YouTube, në Reze Dielli dhe në rrjetet tona sociale, në Facebook, edhe në Instagram me të njëjtin emër Reze Dielli. Pra, fillimisht i kemi prerë presht, i kemi shtuar në vaj edhe në gjalp, po i zbusim duke i ndihmuar me pak ujë, megjithatë ato i lëshojnë dhe vetë se kanë sasi. Po do pak ujë, do pak ujë. Po që zbuten më mirë me pak ujë. Patjetër që do pak ujë, mos krip i per poshtë në albana. Pak krip, kaq është masa, se s'më duhet më tepër. Dhe
ja që bëjmë. Pra, të nasë duhet mirë që kur ta konsumojmë, të jetë e butë. Në t'i shtojmë atë të vjetët dhe kosin. Dhe mund t'jetë një vakt kështu dreke, darke kjo? Po, patjetër. Po. Ka proteinat nga vezat. Të shtojmë edhe. Duhet më kosë me që shtove veza, po është mjaftu shumë. Pra, një sekund, pra ndaj du t'a shikoj. Okej. Që të mos e të dalushme me kokriza, këtë pjesa e kosit, se me thënë drejtën me zi që kokrizohet nga që është i trash si kos. O, i trash, dhe qëfar? Me pironi nuk nga bëm pun, absolutisht që nuk nga bëm pun. Pa. Dhe do, masën më të madhe të, është në piksja e kosit. Nëse kosin ju e keni po kaj sa të nëpiksu, shumë shumë i mund të shtoni pak ujë në fillim fare. Ja, pra, me kurizin e lugës, pa tjetër, me një pjesët e kosit, si kurse mund të veproni një kosisht edhe në mjellin, kështu. Tani, diri sa të buhet gati, super perime është konsideruar preshi, me qënëse është dhe i sezonit, dhe unë do t'i tregoj disa vlera të mira shëndetësore që ne të mos e injorojmë preshin nga kuzhina. Jon ka disa kuriozitete, për shembull perandori romak Nero e pinte lëngun e preshit për të forcuar zërin. Pra, një nga vlerat e mira për shëndetin është që zëri ynë forcohet. Ne sigurisht e përdorim në supa të ndryshme, në lakror, në fërgesa, në tava, në gjell, kudo. Ja qëfar thonë studimet përsa i takon vlerat shëndetësore. E para, ndihmon në funksionimin e mirë të veshkave, duke qënë se përmban 1/8 e sasisë ditore të potasiumit që duhet marrë një rritur, preshi inkurajon në funksionimin e mirë të veshkave duke shërbyer si diuretik. Ngrënja e preshit ka treguar se ullë kolesterolin e keqë, dhe në të njëtën kohë rrit kolesterolin e mirë, pra ka vlera shëndetësore për një zemër të shëndetshme mbi të gjitha. Preshin ndihmojnë në ulljen e presionit të gjakut, si kundër është edhe hudhra, si kundër është edhe qepa. Si themi ne që me hudhra ullim tensionin, por edhe preshi i përket familjes Allium, ndaj dhe në ndihmojnë për ulljen e presionit të gjakut, një faktor pra që tjetër që ndihmojnë dhe kontribon preshin për sëmundjet kardiake. Për stabilizimin e sheqerit në gjak, sepse është një burim shumë i mirë me magnezium dhe vitamin B6, vitamin C, folat dhe hekur, përsa i takon furnizimit të organizmit të trupit tonë me këto nutrient. Të gjitha këto nutrient veprojnë në qarkullimin e gjakut duke stabilizuar sheqerin në gjak. Dhe gjithashtu shumë i pasur me të gjitha vlerat ushqyese dhe për nënat shtatzana të cilat rekomandohet për ta përdorur në dietën e tyre ushqimore. Kjo ishte një përmbledhje në formë inserti, po ne e thamë këtu nga studioja, përsa i takon vlerave të preshit. Dhe përsa i takon vlerave të kosit dhe të vezës i acidel, kremoze. Kështu duhet jetë masa kremoze që o t'ja shtojnë. Duhet pak durim, duhet pak durim. Nëse ne shikojmë që kokrizohet, pa tjetër me kurizin e lugës, në të gjithë si përfaqen, e rahim, jo me pirun. Pirunin nuk në ndimon, pirunin në ndimon vetëm në rajen e vezës e bardhë. Të marengës, nëse ne duham të abim. Qëfar, të masë shumë të e kam. Ashtë momenti të një që të ashtoj? Ashtë momenti që unë do të shtoj edhe pak ujë këtu, të bë një holim, që unë të kemë mundësim të gatuhet pak me preshin. Po. Të gatuhet pak me preshin. Pra këtu ne kemi dy kokra vez, kam vendosur unë, normalisht veza është një vez për person. I ke vërë për ne të dyja këtë. Pra, dy kokra vez. Pra, kjo masa që shtuam përmban vetëm kos dhe vez, kos tradita dhe vez beata. Pak piper për t'ja stimuluar përsëri dhe për t'a nëzitura të shien që ka në totaj. Do t'a lëmë të mpikset, do është ta duke i shtuar Albana edhe duke i vendosur dhe kapakun. I kërkon të gjithë masën e majdanozit se jeshulli që janë. Po. Dhe qëfar? Duke ullur. Në zetsin, pa tjetër duke ullon në zetsin, sepse qëfar do keni? Do keni parasysh, në fund fare,
do kapet, edhe këtu do duket sikur akoma masa e kosit është akoma e ushqyeshme. Pra në mbështesi minimale, vendosim kapakun. Dhe presim për 10 minuta. Të mbikset si puna e omletës. Jo të serviret. Vazhdimisht spinaqi, preshi, çfarë janë barishtoret, serviren as të ngrohta dhe as të ftohta. Pra në mesatare, ai brezi mesëm që themun është tifon i artë. E kuptova. Mirë, ne do të shkëputemi tani për pak publicitet dhe pas ti do të rkthehemi për recetën e tretë, ndërkohë do të servirim recetat që do të janë bërë gati deri atëherë. Jemi rikthyer pas publicitetit për recetën e tretë dhe për të shijuar dy recetat e përgatitura tashmë dhe që besoj do të jenë gati deri në fund të kësaj hapësire gatimi për ditën e sotme. I kujtoj edhe një herë avisat që kemi përgatitur recetën tradicionale dhe shumë të preferuar për familjet tona, pul me çervish që është ende në furrë për të ta sjell tani direkt në tryez dhe është mpiksur dhe është e nevojshme për të qëndruar derisa të ftohet në mënyrë që ta shijojmë. Ja, kjo është pula me çervish, do t'ja u tregoj pak më vonë edhe produktet, çfarë ju duhet për realizimin e recetës, sepse e ndoqëm hap pas hapi gjithë procesin. Duket që edhe mielli ka marrë një ngjyrë të kuqërimt, është mpiksur, na nevojitet vetëm ftohja. Kemi kaluar tani tek receta tjetër e përfunduar tashmë, dhe kur u shkëputëm e lam të mbuluar me kapak, fërgesën me presh, cilën e prem me kos edhe me vez, me dy vez beata. Ja të kekeni, është përthithur, është mpiksur dhe kjo ka nevoj të ftohet që ta shijojmë. Dhe, po të doni ju, mund të shtoni djath të grirë si për... Në fund fare, djath të grirë, pra receto, sepse ka dhe bolë shumë majdanozin është e freskët, e shishme dhe me blera. Dhe, dështoj diçka? Nëse unë them, masat, ne i marim për shumbu, një gotë, miel, gotat e tjetë e njetë. Por, dhe kur themi që tumshti, gjalpi, të gjitha këto do t'jenë të njeta, sepse japin shijen më të fuqishme. E kuptuam. Tani do të kalojmë tek një recet supe. Tek një recet supe. Fa më duhet? Spinaq, karotë, ose nuk keni spinaq, mund të vëni labot, mund të vendosni pazi. Mieli, me që jemi dhe mieli i Misrit, e vendosa që gama sot a kisha me miel Misri. Aty ku e kemi, mos lëm ato qeset e vogla që unë them, edhe në base ju lodhëm atë revolucionin e frigoriferit, por ja që ne këtë duam. Ne këtë duam. Sa më shumë revolucionin në frigorifer. Sa më shumë revolucion, aq më mirë, populli bëhet më i mirë. Këtu, unë kam ujin dhe shtoj mielin e Misrit. Po. Në ujtë ftohtë, përzirja bëhet me mirë. Niki të lutem, jepi 2-3 shtypje të mikserit. Besoj, mjaftushëm është? Po. Edhe njëherë, me fuqin që ka Kenwood na copton gjithë shka që ne shtojmë aty. Unë kam të masën. Por për momentin po e sjellim tek tryeza që e për ne coptuar. Se i duhet Albanës për ta ka urdisur, apo jo? Pa tjetër, unë do të kaloj. Kam vendosur gjalpin, kam vendosur gjalpin të shumë, vajnë. Vajnë të parin, pas e gjalpin, i bashkëm të dyja për një... Nuk ka renditje, nuk ka rend. Pa nëse ne themi gjëra sa më të shpejta, ja. Edhe masa që i pësë është bërë shumë mirë, kur ne duham të kemi supra, mos hezitoni që t'i kaloni në blender. Mos hezitoni. Ka që masë më duhet. Ka që masë më duhet. Ok. Dhe zbutet qepa. Këtu normalisht në tëtsin unë e kam, dhe qëfar? Qepa zbutet shumë kolaj. Pra arsyen e parë që kemi vendosur e kemi në blender. Arsyeja e dytë është nuk bëhet skuqa, po bëhet stufimi, bëhet zbutja. E kemi thënë gjalpi gjithmonë dihmon shumë jo në skuqe, mos të marri qepa atë ngjyrën e kaftë. Pra çfarë? Besojni lufrës, sepse vërtet do keni këtë
rezultat. Do keni një rendiment, do keni vërtet një rendiment. Këtu unë, ku kam qepën, patjetër që do shtoj karotën, një karotë të grirë. Shumë mirë mund ta vendosni në rende, në rende dhe shumë mirë në blender. Them në rende. Okay. Sepse kemi nuk më duhet mas shumë ujore. Nëse i kaloni të gjitha produktet, në blender, normalisht masa e ujë duhet më pakët, sepse krijohet mas më ujore tek perimet. Do ta kaloj një sotarizim të lehtë. Të dyjave? Të dyjave që të marrin aromat. Do thoni ju, merren aromat, po ato do zihen, do marrin aroma. Pra sotarizimi është gjithçka tjetër, është gjithçka më specifike në gatimet tuaja. Është më specifike, ka ata aromën. Normalisht e thamë edhe për të pula. Që pulën shumë mirë mund ta zgjenim siç e hodha pasën nikit në ujin e ftohtë, por shumë mirë ju mund ta kaloni në një skuqje, në një prekje të lehtë të nisë, që të fillojnë të ndyrnat lëngjet, të lidhen të krijojnë ajo salsa e trashë në fund fare çfarë? Tuan ja shtova çervishit. Okej, okay, në rregull. Po. Tani regjia po na ngacmon tani o është preferenca e ndonjërit prej çunave të regjia, apo e kameramanëve për balë, ose tani unë kam arruar që të them ty qëfar do të ti. Ti do të siel, qëfar shie ti të duash. Lulleshtrydhe, hajsi, drithra, ka filluar dhe vajza, është çdo ditë, është çdo ditë, po ja nuk do të asil, më vonë, e qarë, po e kuptova. Nga një ti do me vete të çanta e shkollës, dhe i pëlqen ai procesi spital të hapjes, kështu që prindrit tani besoj më kuptojnë te kjo pjesa e shijes, kombinimi të kosit, natural dhe kremos, me copca dhe fruta të freskta, kajsie, lule shtrydheje, mund tjetë mjalti e zgjedhja juaj, edhe ti do, gjithashtu, po je ti që farë zgjedh. Mirë, kalojmë tani tek hapi dytë, pra është zbutur qepa dhe karota. Pra, pa tjetër që është zbutur dhe çfarë, mund të shtoj pak skrip. Shumë mirë ju mund të shtoni pak koncentrat perimesh. Perimesh thashun, perime nuk ka nevoj, por të ketë buljonin e ujtë, se nuk keni koncentratin e mishit, se kemi lëngun e mishit, normalisht, unë për vete si Albana, mua më pëlqen që të kem gjurat, si që janë, perimet okay. E sinës, vetëm me buljonin, por nuk përjashtojmë që mund të shtojmë dhe koncentratë, okay. Normalisht një koncentrat të zgjedhur, Kur shikojmë që karota ka ndryshuar ngjyrën dhe çfarë? Dhe kjo ndodh shumë zbardhur pak, është zbardhur pak. Pra, është zbardhur pak do të thotë të thyret që unë të shtoj spinaqin. Që do një dorë, një e katërta, një tufë, do thoni juve tufat ndryshojnë. Pa tjetër që ndryshojnë. Sasia që duhet për pjatën kryesore. Pra, le ta nisim me një supë drekën tonë dhe të kalojmë më pas tek recetat e tjera. Një spërkatje e pakët me vaj. Vetë spinaqi, po themi rudhoset për një herë, fishket për një herë, më pëlqen të them Kuret ose mblidhet. Po, gjuhën e dikurshme, nëna gjyshja ime thoshte dhe gjyshjet e tjera të mahallës, rudhoset thoshte. Po, rudhoset. Ose fishket. Pra emërtimin bëjani ju si të doni ju. Dhe kjo supë tani do të çfarë na do vetëm bimët aromatike që ke zgjedhur ti. Kjo supë çfarë kërkon? Patjetër kërkon miellin që unë bëra përzierjen me ujin e ftohtë. Me ujin e ftohtë, jo në ujë të nxehtë. Në ujë të ftohtë kalon në tenxhere. Pra, vetëm sa të zbutet, ulet niveli i spinaqit, do të shtohet edhe kjo përzierja. Unë do të shtoj edhe hudrën. Sa e këtë është mbrapsht. E kemi thënë, sa merë. Një ose dy thelpi hudrë. Pra, nëse ne vendosim dy thelpi hudrë, këtu është një thelpi e shtypur. Pa. Masa një thelpi e është këtu. Sepse nuk
lëm edhe mbetjen tjetër dhe te kjo mbetja tjetër që është këtu, kjo mbetja tjetër që është këtu, shumë shumë mirë, ne mund t'i vendosim me vaj. Derisa të zbutem për një farkoj, i shtojmë limon dhe është një antibiotik shumë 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 i mirë. Pra themi revolucion. Se edhe është shtypur dhe ka lëshuar atë. Pra, të kapim konceptin që asgjë mos të çojmë dëm. Asgjë mos të shkojë pra, në kushtin e veturinave. Pra këtë hudrën e shtypur që ka mbetur këtu brenda, le ta tregojmë edhe një herë. Ne nuk e hedhim, pavarësisht se e kemi marr pjesën kryesore, por e bashkojmë me pak limon tha Albana dhe me vaj ulliri. E lëmë madje disa orë të qëndrojë dhe e konsumojmë. Ose e shtojmë tek një sallatë. Çfarë është mirat mirave? Çfarë është pjatë? Në mod, sidomos të rinë në moshën e pubertetit, kanë shumë problem aknet në fytyrë. Është shumë shumë e mirë. Këtë hudhrën ta vendosim të luajnë fytyrën në darkë dhe në mëngjes ta shplajnë. Që të luftojë. Çfarë është? Nuk është e imja. Unë falenderoj doktor Yllin për këtë. Okej, që na është gjendur në këtë rast. Doktor Yllin. Po. Tani, shtojmë edhe. Pra, tu ku kam shtuar dhe besomni hudhra me spinaqin ka një super shije. Po. Ka një super shije, lëshon aroma të fuqishme. Aroma të fuqishme. Tu unë do të shtoj përzierjen me... Përzierjen, gjë që... Ja. Ka mbetur pak në jo, fund dhe ne marim me lukë, nuk ka problem, sepse nuk është e... Ishte, po. Një kja të normalisht... Tani, kryp, piper edhe bimët aromatike po. Të duhen... Do të alë që të vloj, të zjej, si të dëshironi ju ta emërtoni. Unë do të vendos pak piper. Po. Pa tjetër që po, do t'i vendos pak piper të kuq të ëmbël, të ëmbël. Jo Diegos, pra të ëmbël. Të ëmbël. E lëm të marri val. Pa tjetër që do shtoj gjysmën e masës kopër majdanoz, nëse ju doni kopër, kopër ju shkon shumë shumë mirë spinaqit, por nëse ne bëjmë vërtet atë buranin e me oriz, ne duhet të shtojmë majdanoz. Nëse ne kemi në sallat spinaqin, ne na shkon shumë shumë kopëra. Kopër. Dhe në sallat mund të shtoni, mund t'i keni për gjysëm, siç kam unë këtu majdanozin, kam edhe kopër. Pra për dy shije, pra mund të shtojmë të dyja. Janë unike në lojnë e bibës. Po janë të dyja erzat që dhe kombinojnë mirë me njëra tjetër në çdo gatim, në çdo supë apo tavë që ne i shtojmë, se ndryshe është për shembull energjik dhe borziloka apo mente. Po, finoku, desha thosha finokun, po patjetër që te finoku sepse qëndronte mbas mendjes time në subkonsciencën time qëndronte vërtet. Koperi është janë gjethet e finokut. Ngjajnë kanë atë. Janë kjo është, çfarë? Okay. Patjetër që duhet të sillim edhe një recetë në finok, sepse ne përdorim vazhdimisht kopër, po të dimë edhe vlerat e finokut, që ka vlera vërtet shumë të rëndësishme. Qartë. Dhe teksa, lëm të supa të zierë dhe ne do t'i vendos kapakun. Do t'i vendos kapakun. Shumë pak i duhet për të zierë, ka përshtypjen, duke qenë se dhe janë prerë në rende, çorbë me spinaq. Një qep, 2 thelpinj hudhër, 300 gram spinaq, një karot, 2 lugë gjelle vaj ulliri, 2 lugë gjelle miell misri, buljon mishi ose buljon perimesh, prip, piper i zi. Nëse e vutre, ne shtuam dhe pak piper të kuq të ëmbël, specit të ëmbël, piper të ëmbël, që e ndryshe të kuq, ndërko për t'ja dhënë atë të ngjyrën karakteristike, por dhe sigurisht për të treguar që kjo supë do dhe pak ngjyrë tjetër, pra e përmirëson pak më tepër ngjyrën. Është një recetë, është e njëjta recetë, është e njëjta recetë që ne të gjitha këto i kalojmë në blender. Okej, okay. Do kaloj e gjitha në. Por unë nuk dua që ta kaloj në blender, sepse vërtet nuk i do të pa hapur kapakun, sepse më ndjellin këto ngjyra. Dhe shpesh herë syri është ai që të fton në tryezë dhe më pas shija. Kur ulesh në tryezë dhe shijon, shija është e para dhe syri deli dyti më pas. Tani unë mendoj që recetat që ne jam bërë gati, ti servirim dhe ti shijojmë. Pa tjetër. Marim një pjatë dhe i vendosim në tryezën tonë të degustimit, bëhet fjalë për qervishin me pul, po ta servirim këtë recetë, dhe me fërgesën me presh. Atere, se mua më nuk dua ta humbë absolutisht fare. Kuptova, duhet të bësh fotot. Duhet të bëj foton, e... Sepse na duhet për ta postuar në rrjetet tona sociale dhe gjithashtu në... Djell foto që është me... Në tigan. Se po ezitoje, po kjo ishte arsyeja që ti servirje, para edhe këtë tjetër, po, në besoj.
ose regjia mund të ndihmoj se mbase unë nuk mund të bëj. Nëse ke besim tek fotot e mia, po ta bëj unë foto. Patjetër që kam besim. Patjetër. Kam besim gjithmonë që të jem në krahun tënd dhe të punojmë bashkë. A është besimi më i madh? Ja, pra sa më afër, ndërka pastaj mund ti në dorë atëherë. Edhe një foto të servirjes. Pra, po servirim recetën tonë të fërgesës me presh, do të bëj dhe një përmbledhje, një lexim të fundit të recetës, ndaj ju ftoj që ti shënoni, është një recet shumë e shpejt, e përgatitur shumë kollaj, me hapa praktik, duke marë 2-3 presh, duke i kaurdisur ato, duke marë pastaj kostë të trash, 150 gram, një kokër vezë, gjalp, vaj ulliri, krip edhe piper. Kjo është receta dhe sa po ta servirim, e kthejmë në pjatë, bëjmë gati, jashtu. Shumë bukur, e mbajmë pjatën. Dhe ne kur ta sjellim në trye, do ta sjellim në këtë formë, apo jo? E ta vendos pak në mes. Duket e këndshme. E ulim, se faktikisht nuk doja t'i prishja formën. Okay. E kisha menduar diku tjetër. Mirë, në rregull. Patjetër. E kisha menduar diku tjetër për ta servir, por ndërkohë, un them që ne ta shijojmë bashkë tani. Më jep një pirun para se të sjell patjetër të ftuarin për ta shijuar. Provojmë pak këtu. Shumë e shishme, të lumë shinduar. Faleminderit. E kaluam provën e parë dhe në raport me kripën, me erzat, me majdanozin që ke shtuar, është tretur e zbutur shumë mirë edhe preshi, kështu që kanë marrë një shije të unifikuar të gjitha bashkë. Të lumë shinduar, Bana. Faleminderit. Tani, servishin do të servirin, po ka lezet këshu në tryez, kjo si ke merakun ti? Ma më pëlqen që qëfar janë tava në tradit të jenë tava. Pa tjetër që ne nuk na... Mirë, ma jep një lugë atër. Provojmë qik të qullin, si ka dalë. Si e themi ne, e ke qullosur qik të qullin, apo jo? Kam qullosur dhe ma të mund e kam qullosur mirë. Ja, kjo shtresa e si për me, është më piksja, mund të shihni. Dhe, pa dyshim që ftohet dhe konsumohet më smiri. Po, duhet të largohet nga fura, nga nëzetsia, të jetë pak qullë. Pylëngu i pullës. Qikon, më pëlqen që... Shumë e mirë. Ja, të jetë kaq qullë. Të jetë si një zhele, zhele të jetë. Dhe me ftojen, mos të bëhet... Super. Lëngu i pullës, djetë ajo aroma e freskët e pullës të freskët të fshartit, të lumë shinduar. Faleminderit. E falova dhe këtë merak. Tani, si thuami që kemi dhe pak fare minuta, ako bëjmë atë vezën për shejtë të thamë? E bëjmë, por më duhet të kemë tiganin e duhur. E marim atë tiganin dhe marim një ose dy vez. Sa vez të duhen, ty një apo dy? Një tigan të vockël kemi në këtu, që mund të tregojmë se si mund të përgatisni një vez poshen në familjen tuaj, duke marë më të mirat e vezës. Shpesher veprojmë duke zier vezën me shumë minuta, ndaj dhe ne jam basim vlerat. Shumë e këshilushme që veza, në zjerja e saj, duhet të ketë një minutash prej 3 minutash e di unë që të ketë vlerat. Sa e barda fillon dhe mbulon të verdën. Po, e kuptova. Pa minutashe që ambisat mos kemë minutashe, sepse nuk mund të mbajnë orën e të shikojnë kur. Pra në momentin që e barda e vezës bëshjel të verdën, e lëmë 2 minuta kaqë. Dhe më pasat të vërtet në e servirim me toste, me avokado, me qëfar të doni ju, të heqën supën, dhe më pas fillojmë me normalisht. Ne jedhim një zvështrim supës atëre, një përmbledhjet fundit të recetës, se do të shkëputemi për pak minuta. Supa jonë me, ose qorba, si mund të quajmë ndryshe, shihni recetën në ekran. Pra qorbë, qorbë, një qorbë atë janë në të trasha. Një kokër qepë, 2 thelpin hudhër, 300 gram spinaj, një karot, 2 lugjele vajulliri, 2 lugjele miel misri, buljon mishi dhe ose buljon perimesh, krip, piper i zi. Kjo është dhe pamja që do të ketë supa në tryezën tuaj dhe po ka që bukur duket edhe live.
të lumshin duart Albana, plot ngjyra, plot shije, sot të treja recetat. Tani ke marr ujë nxehtë, vendose po e kuptove, vendose mbi sopë për të realizuar atë që ne tham. Një vezë, po she. Po she. Ose një vezë e zier pa lëvozh. Pa lëvozh, pra. Le të kripën. Përdorim këtë vezë, një vezë beata me këtë të kuqen e flakt. Uthullën. Uthullën e bardh, krip dhe uthull të bardh dhe një ujë që vlon. E lëm të zihej. E lëm të vlojë mirë. Në momentin që ne vezën e kemi vendosur në një pjatë, mund ta vendosim në një tas shumë mirë. Kur shikojmë që fillojnë zierja e plot, çfarë bëjmë? Ulim nxehtësinë. Krijojmë grobzën. Opa. Dhe ajo e si barda, një këmish. Po, pa tjetër fillon edhe mblidhet rreth të verdhës. Të verdhës. Pra, si të shikni, kjo është një mënyrë franceze, ëh? Franceze. Franceze e zierjes së pra, vezës. Pra, e lëm derisa ne do të marrim të gjitha vlerat e vezës, nëse ju e keni bezdi për ta qëruar një vezë të zjerë, janë shumë arsye, por mbi të gjitha dalemi tek vlerat që ka veza poshe, ndërko tek ajo feta e bukës, cilën ne mund të kemi lyer, ose mund të kemi shtruar një shtres avokado, apo një shtres gjiz, apo qëfar të duam ne. Avokado, djathi bardh, pomodorini, si për, po. Pomodorini, në dy shtresa që quhet avotost, quhet avotost. Dhe më pas shtrojmë fetën e bukës sipër, që bëhen dy fetat, shtojmë sërish shtresën e avokados, një shtresë me djath, një shtresë avokado me domate dhe më pas është veza poshe. Veza poshe. Kombinimi pastaj domates që përmendë ose pomodorini ose domate të thjesh me avokado është shumë fitipruese për shëndetin. Pra, kombinimi avokado domate. Ka një ndryshim. Avokado me pomodorinin dhe avokado me domaten. Po. Japin shije të ndryshme. Kemi thënë vazhdimisht domatja fruta apo perime. Pra pomodorini është më e ëmbël, kurse domatja ka pak më aciditet më të fuqishëm pak domatja. E kuptuam. Pra, teksa. Pra kaq pak minuta dhe derisa mblidhet e gjitha. E gjitha. E gjitha. Pra, si të realizoni një vezë poshe në një ujë që vlon? Kemi shtuar krip, kemi shtuar uthull, duke lërm përsëri vlimin edhe për pak sekonda. Më pas me një lugë duke krijuar aty një xhe. Çfarë është? Më mirë, aty çfarë është? Vezë. Janë lugët metalike që janë trumbullakta, që janë me vrim. Që janë me vrim, gjë që unë kam në krahun tjetër dhe okay, nuk ka problem, atere, ne kuptojmë. Atëherë këtë lugën e fusim direkt në ujë. Këtë lugë e fusim në ujë. E lëm në nxehtësinë e ujit. Dhe këtu shtojmë vezën. E ulim dhe e lëm 2 minuta derisa veza të krijojë atë piksen dhe e lëshojmë. Dhe e lëshojmë. Të jetë më safe, të jetë më e këtu ku unë kam. Pra kaq pak minuta dhe u bë gati. Unë do ta vendos tek. A do ta vendosësh tek fërgesa. I shkon shumë. Ta mbaj pra vendu. e lëm në një letër, unë kam vendosur letrën, por gjithmonë nuk më duhet tani. E kemi për tost dhe çfarë? Ja, kështu është. Veza jon? Faktikisht, nëse unë do kisha bërë pak durim, duhet të mblidhej e gjithë verdhat tek e gjithë bardhat tek verdha e vezës. Ne shpejtuam që na doli rrugës së vezës. E shpejtuam, po. Herë tjetër e bëjmë edhe një herë. Po patjetër që kur do bëjmë dhe së shpejti në mëngjesin e avotostit, patjetër do t'ju tregoj të dy alternativat. Kjo ishte një poshtë shumë e shpejtë. Mund ta çajmë pak të verdhën? Patjetër, sepse ajo është e gjithë lezeti. Po. Aty është. Madje ta rregullojmë pak pjesën e bardhë, ja. Pra ajo mblidhet e gjitha, por duhet ena e duhur dhe unë gjeta çfarë kisha. Kjo është gjithë lezeti, kështu nga sipër me ta shikoni siç e shoh fun. Ja. Ruam po ashtu të njëjtën ngjyrë. Kush i ka qef vezët mbi një tost, avotost, pra mbi një bukë të lyer me avokado, perfekte. E di që për disa mbase mund të jetë si kleç me ky konsumim, por kjo është më e shëndetshmja. Sidomos kur bëhet fjalë për vezë beata, të freskëta, plot protein omega 3 dhe që vjen një produkt nga pula të rritura në natyrë, mbi të gjitha. Në mënyrë të shëndetshme. Beata, vezë,
shumë të shishme për faqe kuqet tuaj. Të lumshin duart Albana. Ja, ka lumshin duart dhe unë tani çfarë do bëj? Po, sepse nuk ishin përmend më. Po, unë tashmë çfarë do bëj? Unë në veçantë derisa të nxjerr atë vezën e duhur. Të bëjmë prova mjaftush. Okay. Nga një vezë për secilin, ndalesë kemi 4 edhe 5-9 vezë kemi në sportën tonë. Mirupafshim nga kuzhina jon, të lumshin duart, do të shihemi përsëri në fund fare, teksa receta do të jetë në tryezën e degustimit dhe unë do të vi bashkë me të ftuarin për të shijuar ato. Jam në studio tani me profesor Pierin Preka, ai është doktor i shkencave bujqësore. Ka sjell dhe ka botuar një libër shumë interesant, Mrekullitë e Shegës, nga Pierin Preka, por nuk është vetëm kjo arsyeja për cilin ne kemi thyrur profesorin në studio, jo vetëm për të na shpjeguar se çfarë të dhënash dhe studime sjell pikërisht për Shegën, ato që ne nuk i kemi ditur deri më tani, por edhe ato që pjesa më e madhe e popullit i di, ka të njohura. Radh par do doja t'ju përshëndesja, t'ju falenderoja që erdhët nga Vlora për programin ton. Faleminderit, të ftesim. Faleminderit shumë që jeni këtu me ne, profesor Pierini. Ndërko, le t'ju jap disa të dhëna shikuesve tan rreth karierës tuaj. Ju, profesor, keni marrë gradën doktor i shkencave bujqësore dhe keni qenë profesor i lëndës vitikultura në ISH Institutin e Lartë Bujqësor dhe sot Universiteti Bujqësor i Tiranës, pra përgjegjës gjithashtu i katedrës së frutikulturës. Në 2012 diplomohet edhe në Universitetin e Viterbos në Itali, në Fakultetin e Agronomisë, në degën Shkenca dhe Teknologjit Bujqësore. Nga vitin 92 deri në 2019, profesor Pierini punon në Institutin e Kërkimeve Shkencore për Frutikulturën në Rom të Italisë. Mbyllja e karierës së tij profesionale kurorëzohet me shartimin, krimin e në shartesës së parë dhe të vetme për Shegën, në emrin e ti, Pierin Uan. Faleminderit shumë që jeni këto. Faleminderit. Si ju lindi kjo ide? Ju pra jeni i pari që keni shartuar, pra keni krijuar në shartesën e parë të Shegës. Si ka ndodhur kjo, ku e keni realizuar dhe pse ju lindi kjo ide? Fillimisht jam nis nga nevoja praktike, dhe më thanë që është maturu, është pjek kjo ide me kalimin e viteve nga vitet e punës në Shqipëri, pastaj pjesën tjetër në Itali, sepse Shega si bim prodhon nga poshtë, prodhon deg të cilat krijojnë vështirësi bimës vetë, po krijojnë vështirësi fermerit, sepse është shpenzimi malë, sepse duhet që këto deg hermaseret, i thakë, pra që së quen në gjuhën teknike, duhet hermaseret të eliminohen, dhe eliminimi i saj është një kosto që shkon deri në 1/4 në shpenzimeve të përgjithshme totale të shpenzimeve për Shegën. Që është shpenzim jashtëzakonisht i madh, plus që i bën keq edhe vet bim sepse e lodh nga që bima ushqen një pjesë që nuk duhet. Që i lind ideja që të shartohet Shega. Shartimi është pak i vështirë dhe unë fillimisht jam munduar që të zgjidh teknikën e shartimit sepse nuk është një shartim i thjeshtë që jemi mësuar me pa në për kopshtet tona etj., sepse kërkon disa kushte specifike që duhet t'i realizohen gjatë ngjitjes dhe bashkëjetesës të dy pjestarve të shërtimit. Që unë më përpare kam zgjidhë këto probleme, dhe pastaj kam seleksionu, kam kriju një nënshartes që ka bazë genetike shqiptare. Bile, fillimisht unë e kam marrë... Pra, Shegën shqiptare. Unime të gjitha i keni kryer në Italia, apo jo? Në Itali, janë gjitha në Itali. Dhe unë kam marrë bazën genetike, e kam marrë si tush gjakun, në thojza, e shqiptarë, është në ndroqë. Në ndroqë e keni marrë shërtesë, në ndroqë e keni marrë shërtesë, në atë bimën e parë. Nga cila pastaj unë kam ba kryzime dhe kam arritë të gjej një bim nga gjitha bim në fush, e cila nuk përdojt e këto, si tha këto deg nga poshtë. Me jere institutu interesu, kërkoj edhe t'i baj patenten. Të jeni i pari që keni kryer këtë njuanjë në shartes? Êshtë vetënja, sepse asë kush nuk ka imaginu këtë idejnë se tush të shartoj Shegën, sepse Shega nuk ka nevojë bim shkurë, bim egrë. Ajo, ku do që ta vesh, ajo në dzenë... Qëfar ka qënë tjetër ajo shartes? Apo vetë se mëmës që keni marrë shumë interesante, sepse është edhe si bim, është kritë ndryshme. Ka dalë, kur i thamu në tyra, ka zbrit nga qiedhi, i thoshe në kolegëve të mi, sepse është kritë ndryshme nga bim të tjera. I në gjithë më shumë kumbëlles, nuk i në gjithë
atë shumë shekës, mire hiq, sepse ka dek, të mbla, si që kanë pëmët. Pra, qëfar emri do të marri? E ka marrë emri, e ka marrë pjerret, e jashtë danë, pjerret duan. A, kjo do jetë fruti? Nga shartim do jetë pjerret duan? Varieteti. Ah, varieteti i shekës, pjerret duan. Pjerret duan. Mendova se ishte emri patentës që i vendosët. Nuk e kam vendosë, unë e vendosë i instituti. Instituti. Si me dhanë, qejmë mirë njohë jetek, ma te për punën që u ba. Edhe do ketë, ka pas kërkesa, bile, qysh kur fidhej institutin ta përhapë, ta publicizojnë pak e tjere, tjere, erdhen grupet të interesu nga jashtë. Profesor, tani, ky në shërtimi që ju keni bërë, i ka unë për vlerat shega? Jo, shega i ruan. Shega i ruan vlerat. Ti shto dhoj sheget mund shërtësh sipër. Pra, ajo është një bashkitesë. Qa shjetë, ka i frut që është kryuar? Jo, frut e shumë i amel, jashtë zakonisht i amel. Është një frut i amel? Vetëm se kanë dalë frutat më të vegjil, nuk përdoret për frut, a i përdoret për në nëshërtesë, dhe shërtohet. Pra, do mitet, do mështetet një bim tjetër, një varietet tjetër, një shek tjetër, e cila zgjidhet nga varietetet më të njohura, më të rëndësishme, dhe ajo shërtohet mite, që që aje dë shërbej vetëm si mështetje për bimin sipër. Por që nuk prodhon këto dek që janë të të mërshme. Pra, i jep një tjetër shie, një tjetër pamje, dhe pamje do tjetë një shumë? Një konë, influencon edhe mi shegën që ka sipër, me cilin është shërtu mite, sepse influencon në shprejën edhe tipareve, të karakteristikave cilësore të saj, shega është delikatë në këtë pike, shumë delikatë. Ju keni kryer një punë, le themi të detajuar kërkimore, në fushën kërkimore, për të nxjerrë të gjitha mrekullitë e shegës. Këti fruti me që se jemi dhe në kulmin e sezonit të shegës, dhe jo më kote solëm dhe sot bisedën me ju. Pra, keni realizuar dhe këtë libër, ku keni sjell të gjitha vlerat, përbërjet, çdo gjë e studiuar me detaje përsa i takon këti fruti. Atëherë, si mund t'ju drejtohemi ne shikuesve? Dhe mund t'ja themi me fjalë më të thjeshtë e me gjuhën shkencore, përsa i takon vlerave të pakrahasueshme për shëndetin që ka fruti shegës. Dhe pastaj do kalojmë tek ana praktike, si të zgjidhim atë shegën e ëmbël ose ku ndryshon e ëmbla nga e tharta përsa i takon vlerave. Ta nisim me vlerat për shëndetin. Shega është një gabim që po përdoret më shumë sot nga shkenca, pikërisht për këto karakteristika, për këtë influencë pozitive që i ka mirë shëndetin e njerëzit. Janë tre mekanizmat në cilat vepron shega. Në të parë, mi tumorit. Ashtë specializume në thojza me tumorin e prostatës të burat, me atet të gjoksit të vajtë, të grave, edhe përgjësisht kancerin. Pse sepse është mekanizmi parë? Qa ka kanceri? Pse shega rrinë të luftojnë kancerin këtë pikë? Sepse kanceri ka tre karakteristika kërësore. Në të parë, ka shumë pishim qelizave pa fundë. Pra një mas tumorale që të quhet, e cila rritet. Pse rritet? Sepse nuk specializohen qelizat, pra nuk bëhet organ. Që rritet pa fund, që është karakteristika dytë e kancerit, që nuk specializohen qelizat, nuk bën inde, pra nuk marrin si tush form ose funksion tjetër. Ngelin thjesht qeliza. E treta, shfrytëzon kanceri, një karakteristik pozitive të trupit njëriut, e gjakut, gjaku i njëriut, pra sistemi i qarkullimit gjakut, ka një karakteristik shumë themelore dhe veçantë të njeriu, që në qovë se përshamu një piesë në trupin e njeriu, humbet, prishet komunikimi i një piesë, vetë trupi kryon e në treja gjakut, aty ku duhet shkojnë gjaku. Pra, rigeneron. Rigeneron. Këte karakteristik që është pozitivit e njeriu, e shfrizon tumori i njeriu, kryon më në tumorit, një e në gjakut treja, dhe që bënë i lidhë me sistemin e qarkullimit gjakut të krejt trupit. E kështu që shpërndarë metastazat. E kuptonë dhe shpërndarë në të gjithë trupin. Shega këtë mekanizme nërpret. Pra, këtë ka vetin më fëfëqizue se shega, sepse ishte e para që dhe ju e keni përmëndur në liber, pra, nërpret këtë mekanizme që është shumë i përhapur faktikisht në vendin tonë, duke qenë se jemi në këto muaj të rëndësishëm të tetorit të rozë, për ta theksuar, të konsumojmë sa më shumë. Sa shpesh duhet të konsumojmë, profesor, që ky mekanizëm të ndërpritet për personat të cilët vuajnë nga kanceri, nga tumori? Unë kam një gjuhë edhe receta si tush, rekomandimet edhe spitaleve jashtë, që e përdojnë dhe në formë kurit, ka rriderë në të pikë, pra dy fruta në ditë janë kryvepër. Po? Në ishte shumë e mirë. E sa ma kohë që e zgjati... Sa është në sezon? E, po është ma...
shega për shembull të duron 1 muaj, 2 muaj në frigorifer, është mirë me erujt. Përsa lang duron edhe 6 muaj, e kupton, ta fusish natë. E humbet vlerat teksa në ngrim? Jo, asnjë vlerë. Jo, mund të marrim kokrat, i ngrim dhe i përdorim. Ajo, ajo mund të ngrish, ajo vetëm pengon zhvillimin e mikroorganizmave të tjera që jo ulin vlerat sheks ose që i prishin sheks. E kuptova. Pra përmendëm një nga karakteristikat e dyta veprimin e vet, po. Se janë tre karakteristika kryesore. Kryesore që ju i keni veçuar, po. E dyta është efekti i antioksidant quhet. Kush janë antioksidantët? Se duhet sqaruar si mekanizëm i thjeshtë, shumë i thjeshtë. Oksidimi është fenomen natyror i rëndësishëm për ne, është i domosdoshëm, sepse krijon energji, pra oksidimi si fenomen është natyral. Po. Kur teprohet, atëherë ai krijon probleme për shumë gjëra tjera që edhe mund të ndalim, por nuk ka, se është është më shumë shkencë mjekësore. E kuptoj. Tundrën Shega. Çka kanë bë në Zvicër, një universitet zviceran që e ka botu para 2-3 vjeç, kanë bë një provë shumë interesante që konfirmon me të vërtetë efektin tepër të madh të ilangut, magjik. Kanë marrë një lloj krimit që jeton 8 ditë. Dhe pa thanë, mas të ditë vdesë se plaket. Pra, jeta e ti krimit është 8 ditë. Dit. Për të pa efektin e shpejtum. Edhe, si që marrën e të zakonisht edhe ato mitë për i përdorin si... Që marrën shpesher mimë për të bërë eksperimentet të ndryshme. Eksperimente. Pra, kanë marrë mitë e kanë marrë dhe këte krimin. I kanë një këtu në zorën, në aparatin trecë të krimit dhe të mive, i kanë një këtu langën e shekës. Po. Që ditërisht, të mi kanë fillu të gjëndohen, fillojnë të kërcejnë, edhe rinohen. Edhe, kjo është fenomeni treti sheks, i cili eliminon atë që juhën skorjet e një e qelizës, mbeturinat qelizës, sepse qelizën plaket. Ka pjesë saja cilat prishen, po nuk mund të largohen, nuk dalin nga qeliza. Shega arrin të shkrin e të talirojnë trupin nga këto skorje. Dhe ajo teknikisht është një organizëm, mikroorganizëm i vetë qelizës smaragd, i cili prodhon energji, i cili konsumohet dhe ngelet në qelizë. Qeliza e ripërtrin, po nuk ka vend, se s'ka hapësinë qelizë. Dhe pikërisht këto mitokondri që janë të organelli që i thonë organet vogla të qelizës, që i garrin të eliminoj. E i lejon hapësinë, hapësinë për t'i prodhu treja, e kështu njeriu. Pra, në këtë mënyrë ne kuptuam çdo të thotë, pra një kur një frut vepron si antioksidues apo kur një nga perimet vepron si antioksidues në organizmin ton, pra pengon oksidimin e tepërt. Të mund të marr një shembull që të falësi ndër prera. Më vjen keq. Një shembull praktik me numra. Që Ministria e Bujqisë Amerikane në 2010 ka krijuar një indeks, një indikator, një tregus. Po. Për gjitha ushqimet që kanë influencë pozitive tek njeriu. Dhe i ka vënë numra. Për shembull, të gjitha perimet dhe frutat mund të renditen, po bëj një shembull me numra, 600, 700, 1000 deri në 2000 të rushi i that. Shega 6000, është krejt vete. Pra, ka një indeks tepër të lartë që tregon influencën më të madhe që ka shega ndaj të gjithë frutave të tjerë në këto probleme shëndetësore. Shëndetësore. Pa përmend Alzheimerin, pa përmend. Si është më mirë ta konsumojmë, si kokër apo të shtrydhur si lëng? Lëngu është gjithçka. Mendohet që ka efekt pozitiv edhe fara, por lëngu është gjithçka. Unë atje kam pas fatin, sepse kjo është me fat. Ne kam pas fatin të krijoj një 2-3 shega kanë jetë atje, patjetër janë pronë institutit, që i kanë fara shumë buta. Hahen, e ti nuk e kupton që po hahen. Që ka fara. Shken, nuk i nxjerr farat. Sepse janë, edhe nuk prishin a shien e langët. Po, në fund fare, që del pak më i hidhur në përshkat të farave. Sidomos. Veprimet e tjera të shegës, të fuqishme. Atëherë ka... Sa mund të përmendim tjetër, pse duhet ta konsumojmë? Në menopauzë të grave. Sepse kjo është një mesaj shumë i mirë. Në me të gjithë, mund kam bërë një elenko. Po, i pashë që ishin shumë. Një listë janë shumë. Një listë gjatë. Dhe është listë shumë gjatë, sepse janë të vërteta. Janë gjitha. Po, unë morë të spikaj, se me dhe të them ato mekanizmat, që janë të lidhën pasoj të gjitha e lista e gjanëve e këtyre smundjeve, lidhet dhe se cilat gjenë vendin e vetë në këto tre mekanizma që... Shumë interesante, në fakt, në hyrje të librit, keni përshkruar se si
Njihet shega me emrat të ndryshëm si pas originës etimologike të këti fruti. Dhe Granada është në gjuhën spanjole. Dhe po më tregonit historinë e veçantë, që edhe vetë Granada si mjet. Vetë Granada, kalin em Granada si arm ushtarake, mi fjallë. Kalin, pikërisht nga shega, është imitu shega. Shega si frut, me kokrat më rëndë, e kur shpërthën edhe Granada, e janë kokrat që vrasin, e guftan. Në fushën e bukuris, profesor, ka dhe një dikim, pati. Lene, thot profesori, lene se ka shumë përfitime. Ashtë gjanë, shumë e bukuris, dhe mos ku lullëzën është i prallë, sepse që bënë kjo, kja, shumë inteligente në atë biologjinë e vetë, është tepër inteligente. Dhe prandaj edhe ka jetu, ka 4.000 vjetë mi tokë, është nërmat vjetërat mi tokë. Më no, ajo pema, ke parasysh pema jetës quet, që mendoj se Adam i Eva e ka kenë pemë molë, a zbulu që është shekë, nuk është molë. Jo, këtë tani, po e digjoj për ertë parë. E ke në liber. E ke në shkruar dhe në liber? Pa, pa, është liber, është liber, është fotografia, bile. Pra është... Mendoj që është shekë, nuk është molë. Të kjo pjesa këtu, po. Pra, shega konsiderohet për majetë, dhe jo molla? Jo molla. Pa, këtë kështë thonë to, studimet e fundit, një fjallë. Po, interesante, le ta marim në konsideratë dhe këtë pjesë, duke qënë se pak të gjithë. Nuk e disi sa vërtet është, se zëtë marra autorësinun, nuk duhet marra dhe fajnë, në që pëse nuk është e vërtet. Në që pëse nuk është e vërtet. Po, mirë, okej, le ta marim në konsiderat, duke qënë se ka gjithë këto mekanizma që u përshkruat, edhe në të gjitha traditat e popujve, dhe në legendat, të gjitha legendat lidhen me prezencën në fakt të frutit të shegës. Ndoshta kjo mund tjetë edhe arsye që ju e keni përfshirë në studim. Ashtë feja, ose besimi fetar, që e shprej, si tush, teston, gjatë gjithë jetës, gjithë ka që ka të bajnë me shnetin e njeriut, si dhe mos. Ka që rëndësishme është shega. Qëfar përmbajnë ato kokrat brënda? Që e bëjnë ka shëtë? Baza është shëqeri dhe aciditeti. Shëqeri është disa loje, se kjo glukoze, fruktoze, tjere, tjere. Edhe aciditeti është ndërushme, acid malik, acid citrik, tjere, tjere. Po shega, dhe shëtë temë këte, sa rëndësishme është në legenda, sa me të vërtet është magjike. Dhe kjo është një dhe me thanje. Të regon që ka pas rëndësimit vërtet, në ato kohëna kur s'kishte mjekësi, kur mjekësia ishte thjesht populore me bim, nuk ishte mjekësia soq, me ishte etno mjekësi. Mjekësia shkencore, pra, dhe përdorin dhe në kozmetik në kohët e lashta. Spanjolët kanë ndërtu një industri pa fund. Me shegën. Me shegën, për lkurën, si dhe mos, për gratë, pa fund. Si ta përdorin gratë? Qëfar është sugjerimi u jepjive këto gratë që në ndjekin e ta njësta? Në gjallë nuk shu jo, duhet të përdorin... Ja, duhet të përpunohet nga industrija përpunuse përsa e takon kozmetikës, nërsa për ushqimin kjo është, duhet të konsumohet e gjallë. Lëngu i shegës është magjike. Lëngë shege, po, për të gjitha mekanizma dhe fuqin që ka. Profesor, si duhet tjetë shega që tjetë e mirë me vlera? Qëfar shege duhet të zhjetë dhe si mund të dalojmë në treg që kjo është një shege mirë? Sepse shpesher në thonë trektarë që mere se është e ëmbël mo, dhe ku shkojmë në shtëpi, që do në kështu e kuqe si të shkë shega që kemi në tryes, po është shumë e tharë se ne e provuam. Pra ka këtë kokrën e ndezur të kuqe në vishnjë, po është e fartë. Të shti nuk duhet kërkojmë shegë të ëmbël. Jo shegë të ëmbël, sepse kam shumë shesherë. Mund të nëllë që shega spanjole që ti e ke të ëmbël, po s'ka shije, ka shumë pak shije. Duhet që shesheri dhe aciditeti të levizin bashkë. Dhe sa ma nëllë që ti jenë të dy, asë ma shije va shega. Për shemëll, variteti më njoftun që i në gjithë shumë këti, që është wonderful, është, ka 80% të regullë botënorë, është më njoftun i, a është i thartë, por është i shishëm. E pra ne ka gjanë, ka pushtu të regullë, sepse ka aciditetin e ka 200, flasë numëra që të kuptohëna. Pra ti besojmë një shege që është e thartë, profesor, këtë po thoni, pra të ketë, le të ketë shien e thartë. Ketë pak atë aciditetin, atë shien pikante të që është e fort, pra shia e fort është e këndshme. E edhe pse në dukje, të duket pra ma shumë macide e thartë që i thunë anë, jo. Po këshumë ka pamja, mund të dalojmë në një shekë që mund t'i dhe edhe? Nuk dalojt, nuk dalojt ka pamja, nuk mund të dalojt. Qartë në qëlloj, bje? Qartë në qëlloj. Që nuk e kanë këtu një gjurë, ka të ndezë? Êshtë defekti i shekë, sepse nuk ka varietet e shega. Nuk ka varietet. Ka jashtë zakonisht pak varietet. Unë me këte jam marrë atje dhe
Vjen shumë keq që ndër prej sepse ndër për pensioni artikulla që duhet lashë punën. Mendin ton çfarë lloj shegësh kemi? Atëherë ne kemi shegët lokale. Jan gjithë lokale, që janë varietete, janë genotipi thotë në shkencë. Mhm. Domethënë janë tipe genetike, genotip do thotë tipe genetike. Pra. Ekziston vetëm ai. Vetëm ai lloj shegët. Cila mendoj është me rrug me shtim vegetativ. A shumë zu, a shumë fishu, dhe e shë kriju pëmëtore me te. Ju vetë, profesor, kë preferoni më tepër? A, janë shegat e mija, nuk mund, i kam lënë atje, nuk... I keni në borin tuaj? Ja, janë rom. Janë në rom shegat që ju preferoni, në regull. Janë shumë kesh, nuk... Këtu, në tregun shqiptar, është shege mirë, është të ndërfull, kjo që thëmë unë. Që ka në gjyrën e kuqe dhe pjesën e lune se kam të ngritur. Ashtë një tjetër që është edhe kjo. Nga origina e vendeve Çeks, se nuk folim, po është vitlinja mes me Azia, shkon deri sipër në Azerbajxhan. Ato kanë shegat e kuqe, me kokrën jo shumë të madhe, po të kuqe, me rëndë, etjere, etjere. Nërë to, mund ju rekomendoj Akko quhet, me dy këha. Është varietet shumë i mirë, sepse është shumë i kuq, edhe shumë i ambël. Edhe shumë i ambël. Është shumë i hershëm. I hershëm. Në momentin që dikush e konsumon shegën me gjithë fara, dikush zjedh të shtrydhi, dikush zjedh të kombinoj dhe me frutat të tjera, ju thatë që në lëngë është mënyra më e mirë për të marrë të gjitha vlerat fuqizuese që ka shegën. Exacto, sepse merë sasimat më la. Jo pëse ti han tri kokra... Në një lëngë mund të shtrydhë shegën të gjithë pjatë që kemi. Një gjysë gotët në zjerë një frutë, lëngë ti gotë dhe të pishë, dhe më thanë, hanë dy frutat me herë. Kuptëm, pra, është i koncentrum lëngu për saj të konë, asaj për bërjës shekë, se kuptëm, kur hanë frutin, ka dhe farë në mërëndë, jesa farës është 1% e shumë e naltë, gjysa e ma shumë se gjysa. Fara vetë ka në një rol në organizëm? E përdorin shumë në spaj, po kanë zhvillu shumë industrinë e kozmetikës me farën. Farat e shegës prodhojnë kremra për mes tyre. Vaj e farave. Vaj e farave, e kuptova. Përsa i takon lukurës tani, edhe lukura besoj se ka dhe ajo benefitet që të mos e largujem, mos e hedhim, por që ta përdorim, edhe në liber e keni përshkruar se si duhet përdorim. Lukura e, si se shta shpar, edhe gjatë kohës e pandemis, tregoj shumë interesante, u tregoj interesante, përsa i takon spakut rezultatet e pare të kërkimeve shkencore në këtë dritim, që lukura përman një element shumë të rëndësishëm në luftën kundër virozave, kundër viruseve, sepse nuk e lufton virusin si që e luftojmë ne, dhe me thanë, ne aktivizojmë me vaksina artificiale, sintetike, kërkojmë të aktivizojmë imunitetin e njëriut. Jo, ajo nuk e lënë virusin më fut hiqë. Lëkura e shekës. Lëkura e shekës. E përpunume, ekstrakti. Të e në punime shkencore, nuk është ala në industrimi. Po nëse e bëjmë qaj dhe nuk e hedhim, ose e thajmë dhe... E përdoret, shumë përdoret, shumë. Ka këtë funksion që ju thatë në formën e qajt? E përdorin, thatë. E përdorin, lëkura e thatë. Bile, është një pjesë, një degë mjekësis indiane. Ayurveda, që është një mjekësia populore ku ka bazë vetëm shegën. Dhe ato e quin laboratori bimor, e quinë edhe kjo mjekësi ka rritë dëpërtojë dherë në sistemin mjekësor amerikanë, dhe më thanë, e njofin si integrus i mjekësis të në. Qarë, profesor, mirë, këto ishin besoj të gjitha të dhonat që ju të gjitha, një pjesët të cilave u përmëndën këtu në studio në të rezën tonë të bisedës, ndërko për të gjitha taj që duan të din më shumë rreth shegës dhe mrekullive të saj, është këtë libër që sjellë profesor Pierin Preka, i cili, si që thamë dhe përmëndëm, ka kryuar dhe në shartesën, varietetin e në shartesës, Pierre Duan, apo jo? Pierre Duan. Do të kemi shansi dhe kemi këtu në vëndin tonë, më gjënë se ndodhet e patentuar në Itali dhe ju ende nuk e keni sjellë. Jo, se nuk kanë ardhë analizat, nuk janë këthy nga Spanja në Romë. Momenti që këthejnë analizat në Romë, atëherë mund të prapet dhe ato e kanë vu në konkurs nërkomtare, kanë vu instituti Romës, kush donë mund të marrë dhe në fushë eksperimentale, pagun di qka institutit, që aty është gjithmune, është drejtia, dhe ne do të marrim pa tjetër. Por nuk ka dalë nga durte e Spanjë, se sa dalë nga Spanja, do të vinë që zbanë shumë. Këpëse do të prezentohet edhe të në vëndin tonë. Falenderoj shumë për të gjitha karakteristikat që ju përmëndë dhe deri tani, por do të flasim dhe për një temë tje duke qënë se
Ju kemi këtu dhe t'ju pyesim për një temë që ndoshta nuk është lakuar aq shumë edhe në studio të ndryshme televizive, por edhe në këtë botën e frutikulturës, siç është inteligjenca e bimëve. Dhe ishte shumë interesante për ta njohur. Më njëherë pas publicitetit kuptojmë që bimët kanë inteligjencë, po, sipas profesorit e kanë një inteligjencë, cila është ajo? E shohim pas pak. Bimët janë qenie me inteligjencë dhe me mençuri të thellë. Ne vetëm duhet jemi të vëmendshëm për t'i dëgjuar, për t'i kuptuar ato. Në çfarë mënyre, profesor? Dhe sa e vërtetë është kjo? Kjo është a keni bërë një fush kërkimore, një punë kërkimore për ta arritur këtë rezultat? Është pjesa e më e re shkencës, e cila ka ngjallë debat. Në të vërtetë, nuk ka kalu pa debat shkencor biletë. Edhe pak si i ashpër mund të them. Sepse deri tashi bima është konsideru si pronë e njeriut. Pra është aty, sepse do njeriu e pret, e djeg, ban çfarë do, pa e konsideru që ajo mund të ketë, si thush, atë dinjitetin në thojza, pra mund të ketë identitetin e saj. Që do thotë identiteti? Që ajo, për derisa jeton, dhe shumë ma heret mitok se sa ne, ka 500 milion vjet mitok. Qa dhe lojbime, po flasim. Qa dhe lojbime, kur kanë dalë bimët e parat mlaja të rritën, se në konët e, dhe më dhanë, lashta mitok, kanë kënë një qelizoret, po nuk po flasim, po flasim për bimët normale. Me qenë sa e është mitok, ma shumë ma heret se sa vetë njëriu, ajo ka organizu sistemin jetësor të bazumë mi mekanizma kritë ndryshme nga tonat. Ne jemi kafsh. Dhe ne kemi një sistem nërvor qëndror, truri, pastaj kemi sistemi i nervave, kemi neuronet. Neuronet janë ato që përcjedhin sinjalet nga një qeliz në tjetërën, komunikimi e tjerë. Tek bima? Bima që ka bëtë? Ka zhvillu një sistem kritë ndryshme nga njeriu, sepse nuk ka trunë. Pra nuk ka sistem nërvor qëndror, nuk ka neurone, nuk ka ato mekanizma që i ka njëriu, në organizmi njëriu. Atër është detyru të kryoj një sistem krejt veçantë saj, që është shumë i vështirë të kuptohet ka njëriu. Dhe ku bëjmë gabim na në bimët? Sepse kërkojmë të interpretojmë jetën e bimës me ato instrumenta që ka njëriu. Dhe bëjmë gabim, sepse bimë është nërëshe. Pra, si funksionon kjo sistem? Pra, ju nuk pojtë e thoni që në mënyrë metaforike, bimë dëgjojnë, kuptojnë njësoj si njerëzit, po është një sistem tjetër që funksionon të këtë, po jo? Exact, bravisë. Kuptu, të marë kuptu me sakë. Edhe, si funksionon kjo, dëgjë, kjo sistem? Bazohet mi sinjale. Pra, bima komunikon me vetë vetën, mërënda për mërënda saj, raja me gjethën, raja me lullën, komunikon me bimët e tjera, lajmëron bimët e tjera për rëziqet, lajmëron insektet, i thret insektet kur vjen një insekt, një krim, një dhoj krimit i cili ushqehet me gjethet një bime, ajo thret, që do të thret në thojza, ajo lëshon sinjale, o elektrike, o kimike, shumica janë kimike, të cilat e kanë në mërënsi ato element, ato molekula, që i kujtojnë insektet, aromen, erën, karakteristiket ti e tjerë. Pra, duke lëshu këtë aromë të këti insektit, insekti vjen drejt... Pra, e tërheqë. E tërheqë drejt burimit. Aty gjenë insektin tjetër me cilin u shqetë, dhe kështu nëllë lufta biologike pa pas nevoj për spërkatje, për helme, që ne i hamë ushimet tona me konservanti. Konservantat janë helme që pengojnë zhvidhimin e bakterieve dhe të smundjeve, po që ju në thojza, të bimëve të frutave, të perimeve, kur i konservojmë në përfrigoriferet të mëllaj e tjerë. Janë të gjitha damshme për organizmin e njeriut. Pra ato mund të mbrojnë bimën nga bakteriet, që ka bërë shkenca sot të shti. Po mundohet të interpretoj të komunikim bimor dhe kanë arrit të prodhojnë edhe produkte me origjin organike, jo kimike, që i letë nuk bëjnë dam njeriut, dhe përshëmë kanë prodhut marrë një shemull, lejmëron, bima lejmëron që ka arë një insekt, dakord? Që ka kriju shkenca sot? Ka prodhu në rrugë organike atë sinjal që prodhën bima
dhe ja help bim struga organike nuk shkakton probleme, nuk bën dëm. Dhe ja help në tok. Vet bima organizon e merr sinjalin, organizon sistemin e vet mbrojtës dhe e shtyn parazitin. Nuk e pranon. Te bima gjet sistemi imunitar i ndryshëm nga ne, por sistemi imunitar. Sistemi imunitar i linun dhe sistemi imunitar i përshtatun, siç ka njeriu. Por është krejt ndryshe. Pra, nuk funksionon si joni. Këto janë ty studiu, janë ty studiu, sidomos komunikimi. Komunikimi është një edhe... Me zbimve, komunikimi me... Me bimë për njëra me tjetërën. Lajmërojnë për thatësiren, lajmërojnë për erënat e forta, gjithë shka lajmërojnë njëra tjetërën. Ose ku shojnë bimë të cilët marrin atë vendimin, si ta thuash, po flasim me këtë gjuhë për hapjen apo për mbylljen e gjetheve të tyre. Këtë bëjnë, pasi, këtë bëjnë ata. Vetë bimët arrin të organizohen një bazën e sinjaleve që i vinë. Pra në kjo se ka arrin një sinjal që po vjen një, se shpërndat, kjo sinjal, marrim një sinjal elektrik, për shumë, sinjal elektrik shpërndat në gjethet e një bime, po shpërndat edhe në gjethet e bimëve tjera. Të shi nuk leviz, e këtu bëjmë bëbim ne, nuk leviz me shpejtësin e njëriut. Pra ne në leviz me 130 metrë në sekundë sinjali elektrik. Sinjali elektrik i bimëve leviz me të të mund të me 1 mm në 2 minuta, në vijë shumë nga dalë, por që në fundit, arrin të mërëndat 24 orëve, të lajmërojnë krejt bimin, të mbrohen gjithë gjethet, e të fillojnë të prodhojnë, lanë që pengojnë parazitin, për shumë, arrin prodhojnë lanë që i bëjnë keq parazitit në shqim, i blokon zorët, në shqimit tretës. Kanë sinjalet akustike bimët, lëshojnë tinguj? Kanë, bravo, lëshojnë edhe tinguj, lëshojnë tinguj. Qëfar lëjt tinguj, quatë? Nuk janë tinguj si që i konceptojmë ne. Për shumë, kanë gjetë të sistemi rënjohër, Maja Rajnës, se Maja Rajnës konsiderohej, të shumë gjana po modifikohër, konsiderohej dikur Maja Rajnës truri i bimës, edhe bile ka një fotografi të Darwinit, unë do të sjellë, herën e arshme, që e ven bimen, ka kriju një fotografit njëriut me kokë poshtë, dhe putë kokën e njëriut në tokë, pra të regon që... Që të regon truri i bimës është rënja, e kuptoj. Këto klike janë që në tinguit, pra që... Ajo të shi rënja lëshën sinjale, lëshën tinguit. Edhe bile e kanë registru, edhe është në internet duhet jetë pa tjetër, ku ajo bë një tik, tik e kërkush nuk din me interpretu që atë të thanë, që është këtë tik. Që e kanë registru, e kanë filtru, e kanë djerë dhe... Pra po bëhet fjalë për punime dhe për studime shumë të sofistikuara përsa i takon të bimë, të gjithë sistemit si funksionojnë bimët. Pra, si mund të përshkruani ju inteligencën me një fjali? Pra, inteligenca e bimëve, si përmblidhet në një fjali shkurt? Ezat, e kja është shumë e fortë, sepse egzistojnë 70 definicione për caktimet të inteligencës. Dhe në gjiro, të kënjëri u, të kafsha, ku do inteligencë. Tek bima është, inteligenca, do të thotë, kur bima arrin të përshtatet me ambientin për të ka përsu gjitha vështirësit e jetesis. Kjo është inteligencë, sepse bima nuk ka jetë shoqënore si që kena na. Edhe një studim, do doja që ta lexoja, pse jo, me qënë se edhe unë e kam nxjerë të zgjedhës, mes dy gjërave, pra inteligenca si pas studiuesit në vizon të vërtet vendimarjen, mësimin, kujtesën dhe zgjedhjen e bimve. Pra, ato i përkashin, sigurisht kësaj fushë njohëse dhe ai e ka cilësuar këtë gjithë këtë punë si ekologji kognitive. Kognicione është një fjalë që ne nuk mund të përkthejmë. Në Shqip nuk ekziston koncepti kognicion. Por, i afrohet shumë nërgjeqësimi. Edhe unë e kam përshkru një libër për këtë punë, edhe e kam përshtat me këtë shprejhje. Nërgjeqësimi do të thotë me marë sinjalin, me interpretu, pra me përkëthy, bila ta që unë transducione, nuk i thonë traducione, që praktikamente me, e vetëm me përkëthy, po me bëhet vetin. Pastaj, me marë vendim. Pastaj, me kalu
në sol. Shumë interesant. Po futemi në një fushë që ndoshta shumë shkencore, po për të kuptuar se si funksionon e gjithë sistemi dhe mund të jetë një inteligjencë kolektive të gjitha bimëve se si ato realizojnë të gjitha funksionet e tyre, sepse ne kur zgjohemi në mëngjes shohim ua që ka mbyllur kjo bimë apo si ka arritur të shkojë deri aty, ose në mëngjes është çelur, është hapur gjethja, është hapur e gjithë vazoja me lule që kishim në balkon, por si ka arritur deri aty? Përmes cilave mekanizma? Kjo e gjitha përmbledh ato që quhet inteligjenca e bimëve, që shkencëtarët dhe studiuesit sigurisht janë akoma ende në debate sipër, thatë ju profesor, për të nxjerr rezultatet e dukura shkencore. Kanë themeluar një shkencë të re, quajtur neurobiologjia vegetale e bimore, edhe e cila ka një debat të jashtëzakonshëm. Profesor, faleminderit shumë, ka fluturuar minutat, u njohëm me dy problematika të veçanta që ju sollët në studion tonë, ndërkohë unë do t'ju merja për së bashku të shkonim tek tryeza e degustimit. Keni dëshirë të provoni diçka nga ato që kemi gatuar me Albanin? Patjetër. Eja bashkë me mua. Ju besoj jeni te kuzhina italiane. Ëh, meqense keni jetuar për shumë e shumë vite profesori në Itali, në fushën e kërkimeve shkencore, besoj se nuk më ja vlen të pyes se cila është kuzhina jashtë asaj traditës, pra përveç tradicionales tonë. Ju jeni me origjinë nga Shkodra, apo jo? Jetoni për momentin në Vlorë, jeni në pension. Atëherë kemi përgatitur një supë profesor, kemi përgatitur çervishin me pul dhe një fërges me presh. Supa është me spinaq. Ju zgjidhni. Do të jetë origjinale sepse po, prasjeti nuk përdoret. Nuk e përdorni në Itali. Ja. Nuk ekziston fare si gatim. Nuk hin në recetat e ushqimit. Nuk se kanë pasur në supermarket. Ashtu? Nuk ka se shumë interesante kjo pjesë. Nuk ekziston presh. Jo, në Itali që nuk është pjesë e kuzhinës. Nuk përdoret, nuk është pjesë e kuzhinës. E kuptuam, po e kuptuam. Gjithsesi, për çfarë ju ka marr malli më tepër ose çfarë ju gatuajnë në shtëpi? Këtë përdorin shumë. Supën. Supën me perime, e përdorin jashtëzakonisht shumë dhe kanë të drejtë, sepse për shumë arsye. Për shumë arsye. Ju bëft mirë profesor dhe mund ta shijoni qet si duket? Shumë mirë, shumë mirë. Mirë? Shumë e veçantë bile. Ka spinaqin, ka karotën dhe në fund fare për ta bërë këtë masën kremoze, Albana jodhi pak miell misri në ujë, fillimisht e zbuti, dhe pas ja shtoi në fund. Ju gatuani profesor ty pyes? Gatuani? Gatuj vetë. Ashtu? Sa mirë më vjen që dëgjoj. Jo, vetëm gjanat e mia, gjanat që më pëlqejnë të kuzhinës italiane. Cila është receta ju që e gatuani me shumë dëshirë, që e shijojnë shumë të tjerët, pjesa tjetër e familjes? Unë jam mundu me bë dy gjëra bashkë. Shijen dhe guston e gjallës mia me ushqimin për trupin, dhe me thënë, ketë efekt pozitiv mi trupin, që dhe mos në këto vitet e fundit. Pra të ruar një ekuilibër. E gjanë një ekuilibër. Pra, unë përdore gjanë të stins, asë gjanë të konservume. Unë s'kam hangër asë një herë gjanë të konservume. Mundoni të kryoni këto ekuilibrin, që një diçka që ndoshta dhe nuk është e shishme, për shumë e mirë për trupin. Jo, shumë e shishme, dhe kam zbulu vetë ty e përpunu ma vonë, sepse janë gjanë naturale. E gjanë naturale, një pa ditë, vetëm e intuit i shion, sepse i përshtaten me asaj shijes në mërëndësi tonë, që nga origjina. Dhe shumë e shishme. E që se forum për inteligencën e bimëve, ne du të ecim paralel dhe me inteligencën e trupit tonë, apo jo, qëfar ka nevoj trupi jonë. Ju falenderoj, mund të ashion i deri në fund, supën, unë për përshëndete me shikuesit, duke ju falenderuar që nga kanë ndjekur për gjaditës e sot, me lëm takimi sigurisht nesër me Reze Dielli. Kalofshin një ditë bukur.